Ka nisur ndryshe mbledhja e kësaj teinte të Këshillit Bashkiak. Mbledhja ka filluar me njohurim nga kreu i Bashkisë Vlorës Dritan Leli për të gjitha femrat e pranishme në sallë për ditën ndërkombëtare kushtuar atyre 8 marsit. Urimi i cili është shoqëruar edhe me dhënien e një buqete me lule për çdo zonjë të pranishme në Këshill. Edhe unë ju falenderoj të gjithë për prezencën sot në këtë ditë veçantë dhe mbi të gjitha zonjat e nderuara të këtij Këshilli, të cilat dua i uroj sipas radhës gëzuar 8 marsin, duke i dhënë secilës personalisht një dhuratë simbolike, një shport vogël me lule për secilën. Ndërkohë që mbledhja ka vijuar më pas, me miratimin e pikave të përcaktuara në rendin e ditës, debate mes këshilltarëve të majtë dhe të djathtë ka pasur për pikën 1 dhe 2 të rendit të ditës, sa i përket nisjes së procedurave për mbarimin e mandatit të këshilltares, zonjës Koprëncka, si dhe nisjes së procedurave për mbarimin e mandatit të këshilltarit, zotit Sadri Danaj. Dhe ne për vendimi për të diskutuar tu, duhej që të kishte një relacion. Në rastin konkret, duhet që të ishte mbledhur paraprakisht komisioni mandateve të kishte diskutuar problematikën dhe të na vinte neve me një raport ky projekt vendim. Apo në datën 5 neve na ka ardhur njoftimi për arsye objektive që neve i pranuam që të gjithë mbledhja u shtypur në datën 8. Në datën 5 ka dalë një renditje tjetër. Në rendin ditës thuhet nisja e procedurave, pra ndryshon emërtimi i apo titullimi i projekt vendimit. Nisja e procedurave për mbarimin e mandatit të këshilltarës Koprëncka dhe të këshilltarit Danaj. Normalisht ju nuk do ta kishit futur fare këtë sepse ne diskutimin që kemi bërë atje, madje kemi kërkuar që ta kaloni në votim, të mos përfshiheshin këto sepse duhet të vinte relacion. Pra, komisioni i mandateve duhet të ishte mbledh më përpara, të na sillte neve relacionin apo vendimin që do të kishte dhe pa mos andeja do të shpërndahesh për gjithë këshilltarët për të vazhduar dhe për të proceduar më tej. Neve kërkojmë prapë kundërshtimin e futjes apo të përfshirjes këtyre dy projekt vendimeve në rendin e ditës, me arsyetimin që është në kundërshtim të ligjit, pasi komisioni mandateve me sa neve kemi dëgjuar është mbledhur dje, ka pasur prapë diskutime, unë nuk po hyj në çështje teknike, ndoshta dikush nga pjesëtarët e komisionit mandateve mund t'i japë shpjegime lidhur me diskutimet që janë bërë atje, por ajo që unë shikoj dhe që është për të kundërshtuar është që i njëjti rendite që na vjen datën 5 shkurt mban numrin e protokollit 1536, i njëti rendite i datës 22 shkurt mban përsëri të njëjtin numër protokolli. Dhe dje është diskutuar fort kjo pjesë sepse ti bëhet fjalë për njëri nga ne. Tani unë kam kërkuar te pjesa e ne 49 për mos pa mandat i jetë rezultat me ndihmë që domën gjithë ato në një fund se pika e thuhet nuk merr pjesë në ndërtimin e çirkut për 6 muaj. Tani diskutimi im është tek pjesa e që ai zotria që diskutohet jo pjesë e Luçanës, sepse ka Mane, sekretarit morën vesh që ajo ka dërguar një shkres vetë dhe e ka bërë dërregje me shkrimë. Nërsa vetë fjallë për Zotin Dane, i cili në 7 orë në bastë të informacionare që në dha sekretarit, dhe pika 5 e neni 29 kuet kështu, shprejimisht. Në barimi mandatit para kohet deklarohet me vendim të Këshillit Bashkiak, me propozim të komisionit të mandatet. Atere, komisioni mandatet, kur e ka bërë propozimin që shëndet konferenë sekretarve, dhe ka vendosur. Ka saksuar që të dy këshilltarët kanë të kaluar kohën e mbarimit mandatit. Pra në basë një, deri një 6 muaj nuk ka marrë pjesë në këshillë. Përsa kur nuk ka marrë pjesë në këshillë, këshilli ka drejtën të gre të kërkojë komisionit mandatit në basë rregullores që të shprehë janë zbatuar gjithë procedurat, të shëndet komisionit mandatit, ka një vendim. Thuhet që komisioni i paraqet këshillit propozimin për mbarimin para kohe të mandatit. Dakor? Tani, ju lutem shumë këtu një nga anëtarët e komisionit, thaj që nuk ka një vendim. Zoti Mishtaku thotë që ka një vendim. Nëse ka një vendim, të na paraqitet ky vendim, kur është marrë ky vendim. Rëm dhe kort në këtë. Dhe pikërisht u bë ndryshimi në bazën e asaj që u thanë në konferencën e kryetarëve. I është dërguar komisionit mandateve dhe është lexuar dje në komisionin e mandateve relacion. Relacionin e bën sekretari i Këshillit Bashkis, që u jep informacion komisionit mandateve, për ata është titulluar, është shkres me numër protokolli, i adresohet atyre. Pas debateve mes këshilltarëve, dy pikat e rendit të ditës janë miratuar, ndërkohë që në vend të Koprëncës ka bërë betimin këshilltari i ri, zoti Shkëlqim Leskaj, nga Lëvizja Socialiste për Integrim.
kuptim se do të kryej me ndërgjegje detyrën e antarit Këshillit Bashkiak dhe do të binden kushtetutës së ligjeve dhe ligjeve. Betojmë se në të gjithë veprimtarinë time do të udhëqem nga interesat e shtetasve të Bashkisë Vlorë dhe do të punoj me ndershmëri e përkushtim për zhvillimin dhe rritjen e mirëqenies së tyre. Betojmë. Ndërkohë që këshilltarët kanë miratuar me unanimitet të plot të gjitha pikat e përcaktuara të rendit të ditës, më konkretisht projekt vendimin për miratimin e buxhetit faktik për vitin 2017, projekt vendimin për një shtesë në vendimin e Këshillit Bashkiak të datës 28/12/2017 për buxhetin e bashkisë 2018, projekt vendimin e vlerës financiare për djegjen e banesës së Zotit Maçi, si dhe vlerës financiare për djegjen e banesës së Zotit Sakaj, projekt vendimin për vlerën financiare për dëmet nga përmbytjet të njësisë administrative në Vosel, projekt vendimin për lidhjen e kontratës së qirajës sociale të godinës në posedim të trashëgimtarëve Rushiti, si dhe pikën 9 të rendit të ditës, konkretisht projekt vendimin për miratimin e familjeve që do të përfitojnë bonus trejimi për vitin 2018.